Uniformat blu kanë veshur petku në një bande në Shkodër. Akuza i bëhet nga qytetarja e parë e Shkodrës Vultana Ademi, referuar për plasjeve të dy ditëve të fundit për lirimin e ambjenteve të KZAZ-s. Deri më tani nuk ka asnjë urdhër dhe nuk ka asgjë me shkrim. Ata veprojnë në bazë të urdhrave kriminale politike të kriministëve të Shqipërisë. Nëse nuk i përgjigjen kërkesës zyrtare që i kanë dërguar policisë së shtetit dhe konkretisht drejtorisë vendore të policisë, që të mbështesë në lirimin e hapësirave, të cilat shërbejnë si komisioni zonal i administrimit zgjedhor, Bashkia e Shkodër paralajmëron se nuk do të vënoj kundër përgjigje. Policia duhet veprojë sipas ligjit, përndryshe pastaj gjithë secili prej nesh do të përdorë të gjitha mjetet ligjore, administrative për të përballur me atë që është e jashtëligjshme, qofshin ata edhe punonjës policisë së shtetit. Si qytetare dhe sekretare e Bashkisë së Shkodrës, jam e gatshme të udhëheq të gjithë qytetarët për të mbrojtur qytetin e vet. Kryebashkiake e Shkodrës sqaron se ka informuar të gjitha institucionet kombëtare dhe ndërkombëtare. Deri më sot nuk ka marrë asnjë përgjigje. Si drejtuesi e qeverisë vendore në kryeqendrën e Veriut, thotë se do të zbatojë dekretin e presidentit për anullimin e zgjedhjeve të 30 qershorit.